nuk ka element më të rëndësishëm procedurial se sa të themi troç se këtu nuk mund të bëjmë teatr. Ka politikan, por ka edhe politikej. Dhe nuk besoj se ka rast më faktues të kësaj se sa data 30 maj. Kur disa bandit sulmuan qytetar shqiptar dhe me përjashtim të një force politike, cilën jam kundërshtar ideologjik i fort, por ju respektoj se jeni genuin, isha unë, kolegu Braçe, kolegja Çakëri, e disa kolegë të tjerë të kësaj mazhorance, të cilët kërkuam llogari nga Ministria e Brendshme dhe kërkuam marrimase. Kështu që çfarë ndodhi në 30 maj? Në 30 maj, ku ishin këta të rillcave? Në 30 maj, mos kishin ndonjë aktivitet, mos kishin ndonjë dreng, ndonjë dark, mos kishin ndonjë udhëtim, si nuk folën një fjalë, si nuk denoncuat banditët. Ju, partia më e madhe opozitës dhe ju, partitë e vogla të cilës lini rast, ku ishit? Ku ishit? Ku ishit? Ju teatri, ku ishit? Do dalë autobusat, ku ishit? Ku ishit? Se u kujtua të nesërme kur pas e kishte sentiment publik dhe të shfrytëzoni sentimenti publik për këtë shfaqje teatrale të shëmtuar? Kush doli dhe foli sot? Me qënë se doni për autobusat. Këta të cilët dolën në 1 maj, 2 maj, do më falë 1 qershor, 2 qershor dhe s'dolën në 30 maj. Kush doli dhe foli? Doli dhe foli një kolege cilën e njoh prej shumë vitesh, e kam dhe mike, nuk e mohoj, po ishte ajo e cila dilte në Borsh edhe me flamurin e Spiro Milos dhe kërkonte vota për Belerin. Ajo foli. Kush foli? Foli një miku im shumë i mirë, i cili dje në media na thoshte se deklarata zyrtare e Ministrisë Jashtme greke nuk përfaqëson qëndrimin e shtetit grek. Po ku ka luftë më hibride se sa kjo mo? Ku ka luftë më hibride se sa ky dezinformimo? Se sa kur ditën që duhet të reagoni, se duhet të reagoni ndaj një akti skandaloz nuk reagoni, e kur shihni se qytetarët shqiptar reagojnë, atëherë tentoni të fitoni pikë politike. Jeni të pabesueshëm. Jeni të pabesueshëm. Nuk folët kur ishte për të folur, dolët dhe na bëni show sot. Ulaj, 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 ulaj. Pse ulët? Ku keni këtu emra? Dini flisni me emra. Fisi Moçka, Fisi Balliu, kanë të drejtë në pronësisë. Pse se thoni? Sepse s'keni guxim se jeni hipokrit. Zoti Balliu, keni fjalën për procedurë.